Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit, zëriamerikës.com dhe në Facebook. Fillojmë me lajme. Në Shtetet e Bashkuara, drejtuesit kryesor demokrat dhe republikan në Komisionin e Punëve të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve i bën thirrje presidentit Donald Trump të hetojë helmimin e udhëheqësit rus të opozitës Aleksej Navalni. Në një letër dërguar presidentit Trump, demokrati Eliot Engel, kryetari i komisionit, dhe republikani Michael McCaul, numri 2 i komisionit, i kërkojnë administratës të nisë një hetim mbi sulmin ndaj zotit Navalni, duke thënë se mund të jetë nevojshme që ndaj Moskës të ndërmerren sanksione. Aleksej Navalni, një kritik i njohur i presidentit Vladimir Putin, u sëmur më 20 gusht gjatë një fluturimi me avion brenda Rusisë dhe më pas u transferua në Gjermani për mjekim. Qeveria Gjermane tha më 2 shtator se rezultatet e toksikologjisë tregojnë se 44 vjeçari ishte helmuar me agentin nervor Novichok të stilit sovjetik. Kremlini ka mohuar çdo përfshirje në helmim dhe ka hedhur poshtë çdo akuzë për krim. Të martën, përfaqësuesit e G7-s dënuan helmimin e konfirmuar të Navalnit sipas një deklarate të lëshuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Udhëheqësja e opozitës bieloruse Svjetlana Tsihanouskaja tha të mërkurën se protestat në vendin e saj nuk do të shuhen dhe se nuk ka më kthim prapa. Zonja Tsihanouskaja, e cila ndodhet në mërgim që pas zgjedhjeve të 9 gushtit, i bëri komentet në Varshavë. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara dënuan përpjekjet e qeverisë bieloruse për të dëpuar me forcë nga vendi aktivistën e opozitës Maria Kolesnikova. Zonja Tsihanouskaja tha se zërat e bielorusëve ishin vjedhur në zgjedhjet presidenciale të 9 gushtit, që sipas rezultateve zyrtare u fituan nga Aleksandr Lukashenko me 80% të votës. There is no doubt for Belarusians. Nuk ka dyshim se për kë votuan bielorusët. Unë e di që u zgjodha si president e Republikës së Bielorusisë, por duke qenë se të gjitha zërat u vodhën, nuk mund ta provojmë. Ajo shtoi se bielorusët ishin në mes të luftës së tyre. Protestat tona filluan në maj dhe nuk do të fashiten. Nuk kam më kthim pas. Zonja Tsihanouskaja tha se protestat nuk do të ndalen, por shtoi se ato duhen të mbeten paqësore. I believe that it is impossible. Besoj se është e pamundur që të luftohet dhuna me dhunë. Regjimi tregon dobësinë e tij kur dërgon ushtar kundër grave të paarmatosura që këndojnë. Po të mërkurën, ministrat e jashtëm të Lituanisë dhe Suedisë konfirmuan se diplomatët e tyre ishin aktualisht me Svetlana Aleksejevicin, e vetmi antare e këshillit të opozitës bieloruse që ka mbetur e lirë, ndërsa njerëz të panjohur përpiqeshin të hynin në apartamentin e saj. Linas Linkevicius, ministër i jashtëm i Lituanisë, tha në një mesazh drejtuar qeverisë bieloruse: Hands off. Tuart larg, mos trokisi në derën e Svetlana Aleksejevicit. Bëjni thirrje ndërgjegjes suaj nëse nuk është shumë vonë. Aleksejevic është fituese të çmimit Nobel për letërsinë. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo tha të martën se Shtetet e Bashkuara janë thellësisht të shqetësuara nga përpjekjet e qeverisë për të dëbuar me forcë aktivistën e opozitës Maria Kolesnikova. Krye diplomati amerikan tha se Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera po konsiderojnë mundësinë e vendosjes së sanksioneve në përgjigje të ngjarjeve të fundit në Bielorusi. Zoti Lukashenko ka sunduar në ish Republikën Sovjetike me 9.5 milion banor që nga viti 1994 dhe gjatë 26 viteve në detyr ka shtypur figurat e opozitës dhe media e pavarur. Por këtë vit protestuesit të pak kënaqur me standardet në rënje të jetesës dhe shpërfilljen e Lukashenkos ndaj pandemisë së koronavirusit kanë paraqitur sfidën më të madhe ndaj regjimit të tij. Zonja Tsihanouskaja u largua në Lituani mes protestave masive dhe zërave për arrestimin e mundshëm të saj. Pas masave shtypse nga policia ndaj protestave pas zgjedhjeve që shkaktuan reagim ndërkombëtar, autoritetet bieloruse tani kanë ndëruar taktik duke përdorur kërcënime dhe arrestime aktivistësh dhe demonstruesish për të shtypur kundështarët. Në Shtetet e Bashkuara, zyrtarët e ngarkuar me sigurinë e zgjedhjeve presidenciale të nëntorit paralajmërojnë se rreziku më i madh mund të vijë nga një val keq informimesh të përhapura nga kundështarët e Amerikës
Në orët pasi të mbyllet votimi, zyrtarët druhen se ky mund të jetë momenti më delikat për vendin, sepse shumë amerikanë presin që fituesi i zgjedhjeve të deklarohet ditën e votimit. Por meqense shumë vota këtë vit do të dërgohen me post apo në mungesë për shkak të pandemisë së koronavirusit, rezultatet mund të mos shpallen atë natë dhe ndoshta asnjë natë më pas. Ka mundësi të duhet më shumë kohë për numërimin për shkak të shtimit të votave në mungesë, tha të martën Christopher Krebs, drejtori i Agjencisë Amerikane për Sigurinë Kibernetike dhe të Infrastrukturës, në një takim virtual për sigurinë kibernetike. Në një mesazh drejtuar votuesve, ai bëri thirrje për durim. Nuk është hera e parë që zoti Krebs del me një paralajmërim të tillë, por ky mesazh bëhet edhe më urgjent tani që kanë mbetur më pak se 2 muaj deri në ditën e zgjedhjeve dhe ndërkohë që votimi me post po merr vëmendje gjithnjë më të madhe. Studimet në fazat e fundit të vaksinës së mundshme të kompanisë AstraZeneca për COVID-19 janë pezulluar përkohësisht dhe kompania po heton nëse sëmurja e pashpjegueshme e një vullnetari që ka marrë vaksinën ishte efekt anësor i saj. Kompania tha në një deklaratë se procesi i saj standard i kontrollit shkaktoi një pauzë të vaksinimit për të analizuar të dhënat. AstraZeneca nuk nxori ndonjë informacion për efektin e mundshëm anësor, përveç se e quajti një sëmurje ndoshta e pashpjegueshme. Faqja e lajmeve shëndetësore Stat ishte e para që njoftoi për ndaljen e testimit, duke thënë se efekti i mundshëm anësor kishte ndodhur në Britani. Një zëdhënës i kompanisë AstraZeneca konfirmoi se ndalja përfshin provat me vaksina në Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera. Pesullimet e përkohshme të studimeve masive mjekësore nuk janë të pazakonta dhe hetimi i çdo reaksioni të papritur është pjesë detyrueshme e masave të sigurisë së testimit. Në Shqipëri, pas 3 muajve të parë që u shoqëruan me masa të rrepta shtrënguese, koronavirusi shënoi një rritje të shpejtë në 3 mujorin pasues, me viktimat që thuajse janë 10 fishuar dhe rastet e konfirmuara që janë rritur më shumë se 8 herë, duke kulmuar në muajin gusht. Me afrimin e vjeshtës, autoritetet shëndetësore presin një situatë edhe më të vështirë. Njofton korrespondenti në Tiranë, Armand Mero. Në 9 mars, Ministria e Shëndetësisë konfirmoi 2 rastet e para me COVID-19, babe birë të kthyer nga një periudhë qëndrimi në Itali. Pas 6 muajsh, panorama shfaqet me dy pamje të ndryshme. Fal masave të forta shtrënguese në 3 muajt e parë, virulenca dhe transmetueshmëria e virusit nuk po kryente rutinën apo fiziologjinë e tij për shkak të efekteve të karantinës. Deri më 9 qershor, në total u regjistruan 35 vdekje dhe 1263 raste. Situata u përmbys në 3 muajt që pasuan me një shtim progresiv të viktimave të infektuarve si dhe të shtruarve në spitale. Numri i viktimave thuajse u 9 fishua duke shkuar mbi 320, ndërsa rastet e reja u rritën mbi 8 herë duke kapur shifrën e mbi 10600 të prekurve. Për shkak të lirimit gradual të masave, jo lirimit të menjëhershëm, por në mënyrë graduale, bëri që dalin nga dalë virusi të kryente një lëvizje apo shfaqjen fiziologjike të tij, duke dhënë edhe transmetueshmërinë në popullat, aty ku kishim dhe transmetime komunitare, apo dhe rastet sporadike apo vatrat familjare të evidentuara. Heqja e masave shtrënguese për t'i dhënë frymë dhe ekonomisë koincidoi dhe me sezonin veror i shoqëruar dhe shfrenimin në thonjza i popullatës për te aktiviteteve normale, sepse vera sjell edhe aktivitete shoqërore, bëri që të kemi një tendencë të rritur të rasteve. Ndërsa vendet e Bashkimit Evropian mbajtën të mbyllura dyert për udhëtarët nga Shqipëria, vendi nga ana tjetër i hapi portat për turistët nga jashtë, ku dominuan vizitorët nga Kosova dhe nga Maqedonia, donse situata në këto dy shtete paraqitej më e rënduar. Por zonja Tomini shpjegon se janë matur disa indikatorë dhe indikatorët përkundrejt rasteve të vdekjes, rasteve të pozitivitetit, rasteve të hospitalizuara. Në të gjithë rajonin pothuajse kanë qenë në të njëjtat nivele. Ndërkohë, dhe prandaj dhe kufiri u hap me vendet fqinj për shkak të situatës epidemiologjike pak a shumë në të njëjtat nivele. Afrimi i vjeshtës shoqërohet me viroza të ndryshme, jo vetëm respiratore, dhe pritet ta komplikojë situatën edhe në Shqipëri. Zonja Tomini pohon se edhe përveç strukturës shëndetësore, gjendja do të bëhet më ndërlikuar.
themi që do jetë një vjeshtë e vështirë ndryshe nga vjeshtat e tjera, përsa i përket jo vetë monitorimit, detektimit në kohë të rasteve, gjurmimit të kontakteve, dhe duke menduar dhe duke zbatuar në mënyrë rigoroze dhe rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për ta kaluar në një shkallë alerti monitorimin e të gjithë infeksioneve respiratore, sigurisht që dhe strukturat janë në gatishmëri për detektimin në kohë të çdo rasti të dyshuar. Në varësitë e ecurisë së pandemisë, e cila nuk po jep shenja përmirësimi, pritet që në lojë të hyjë dhe spitali COVID-3, ndoshta deri në fund të vitit dhe ai COVID-4 apo dhe spitalet rajonale. Gjatë 6 muajve të pandemisë, mosha më e prekur është ajo mes 30 dhe 39 vjeçë, ndjekur nga 50 dhe 59 vjeçarët, ndërsa goditjet fatale kanë qenë në gati 45% të rasteve për personat mbi 70 vjeç dhe mbi 30% për grup moshën 60 deri 69 vjeçare. Ndonse nuk kanë munguar rastet e vdekjeve dhe për ata mes 20 dhe 29 vjeç dhe 30 dhe 39 vjeç. Bie në sy se femrat dominojnë mbi meshkujt sa i përket të infektuarve, ndërkohë që ka një endek të dallueshëm sa i përket vdekjeve me një raport mes 68% për meshkujt dhe pjesa tjetër femra. Për zonën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Në Kosovë, që nga shpërthimi pandemisë, më shumë se 14.000 veta janë konfirmuar të prekur, ndërsa rreth 570 kanë humbur jetën. Kosova mbetet një nga vendet më të prekura, ndonse javën e fundit situata ka filluar të përmirësohet. Por zyrtarët e Organizatës Botërore të Shëndetësisë po bëjnë thirrje që të nisim përgatitjet për sezonin dimror, një periudhë që llogaritet e vështirë për shkak të përhapjes edhe të gripit sezonal. Njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Kosova të martën shënoi ditën e parë pas një viktim nga COVID-19, më shumë se 2 muaj numra është të lartë të viktimave. Ditët e fundit po ashtu shënuar një ullje numrit të infektimeve, ndërsa vëmendja tashmë institucioneve po përqëndrohet në sezonin dimror, kur fillon për hapja viruseve sezonale dhe hapja shkollave. Drejtori Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, Naser Ramadani, thot për Zërin Amerikës se tashmë janë përgatitur dy strategji menaxhuese për zhvillimet e ardhshme. Tashmë përvojën 8 mujore me COVID-19, Instituti Kombëtar ka bërë tashmë të gjitha përgatitjet dhe scenariot e mundshme të cilat mund të ndodhin gjatë sezonit dimror, kur ne jemi të përgatitur jo vetëm në mbikëqyrjen, në menaxhimin, në organizimin dhe në kontrollin dhe analizën e tërë situatës epidemiologjike, por njëkohësisht edhe kemi dhënë rekomandimet e duhura të dura tashmë Ministrisë dhe Qeverisë që të furnizohet popullata me doza të pesfishuara të vaksinës së gripit sezonal dhe me sasi të mjaftueshme të vaksinës kundër COVID-19, të cila besojmë se do të dalë ose deri në fund të vitit ose në fillim të vitit 2021. Zyrtarja për emergjenca në Organizatën Botërore të Shëndetësisë, Isme Humolli, në një bisedë për Zërin Amerikës, tha se rënja e numrit të infektuarve duhet të shfrytëzohet në përgatitjen e vendit për sezonin e dimrit. Duhet të ngriten kapacitetet në menaxhimin e rasteve, në testimin, në rritjen e testimeve të laboratorit të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Njëkohësisht duhet të fokusohemi në ngritjen e kapaciteteve në mbikëqyrje të rasteve dhe gjurmimit të kontakteve, e sidomos fokusit duhet të jetë dhe veç kemi fillu të punojmë në drejtim e institucione në parandalimin dhe kontrollën e infeksioneve të cilat të ndodhen në brenda institucioneve shëndetësore. Zonja Omondi thot se tashmë është krijuar një hapësirë për të rishikuar disa nga masat e që lidhen me aktivitetet kulturore, por si pasaj me afrimin e kohës së gripit sezonal kërkohet nga institucionet që të rritet kujdesi në organizimin e veprimtarive ditore të qytetarëve. Një gjatë tjetër që është për Kosovën shumë evidente, numri rasteve aktive është shumë i lartë, është rreth 3.000, që këto janë në burim potencial të infekcionit për raste të reja. Autoritetet në Kosovë kanë marrë vendim që më 4 maj shtator të filloj procesi mësimor, 2 javë më vonë se orari rregull të mësimit në vend. Ministri i Arsimit thotë se është duke punuar për të siguruar kushte për nxënësit, mësimdhënësit dhe prindrit. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë të fëmijët e moshës më të re të klasave të ulta, mundësia e bartjes së infeksionit është më e ulët në krahasim me nxënësit më të rritur që llogariten edhe burim potenciali infeksionit. Por në qoftë se respektohet vendosja e maskave dhe mbajtja e distancës fizike, dhe parandalohet deri dikon grumbullimi i nxënësve në mas,
atëhere mundësia e rritjes së rasteve ekziston, por ky numër duhet të jetë më I ulët se sa ajo që zakonisht pritet. Gati 6 muaj që nga shfaqja e rasteve të para me COVID-19 në Kosovë janë prekur më shumë se 14.300 persona, nga të cilët afër 570 kanë humbur jetën nga pasojat e koronavirusit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Afrikano-jugorët janë të indignuar nga njoftimet e medias amerikane sipas të cilave presidenti Donald Trump, para se të vinte në shtëpinë e bardhë, ka folur me përçmim për idhullin e Afrikës së Jugut Nelson Mandela, presidenti I parë me ngjyrë I vendit dhe Nobelist I paqes. Komentet që zoti Trump mohon të ketë bërë janë pjesë e një libri të ish avokatit të tij Michael Cohen. Ndjekim këtë kronik nga Johannesburgu. Me gjithë kundërshtimin e fort nga ana e shtëpisë së bardhë, afrikano-jugorët kritikuan ashpër komentet që thuhet se ka bërë presidenti Trump për Nelson Mandelën. Ish avokati I tij Michael Cohen në një libër të tij thotë se pak pas vdekjes së zotit Mandela në vitin 2013, zoti Trump kishte folur me përçmim për ikonën e Afrikës së Jugut dhe kishte thënë se ai nuk ishte ndonjë udhëheqës. Nipi I Mandelës, Ndaba Mandela, foli me Zërin e Amerikës pasi media amerikane njoftoi për këto komente të supozuara që u përhapën më pas në lajmet e Afrikës së Jugut. Principles and values that... Kur sulmon Nelson Mandelën, për mua është e qartë që nuk sheh dhe nuk ndan të njëjtat vlera me njerëzit që ne I konsiderojmë si përparimtar në këtë botë, ata që po përpiqen të krijojnë një botë më të bashkuar, që nuk është një person që ka të njëjtat vlera. Ne e shohim si një person që ka krijuar pabarazi dhe madje përçarje, jo vetëm në Amerikë, por që ka prekur dhe solidaritetin e komunitetit global. Në librin e Zotit Cohen pretendohet gjithashtu se Zoti Trump kishte përdorur një gjuhë të papërshtatshme për të përshkruar vendet afrikane. Zëdhënësja e shtëpisë së bardhë Kelly McEnany nxori një deklaratë gjatë fundjavës ku thuhej se Zoti Cohen ishte një kriminal I diskredituar, I shpallur fajtor se kishte gënjur Kongresin. Ai ka humbur gjithë besueshmërinë dhe nuk është befasi të shohësh përpjekjen e tij të fundit për të përfituar nga gënjeshtrat, tha ajo. Por në rrugët e Johannesburgut, afrikano-jugorët duken të bindur që Zoti Trump mund t'i bëjë komente të tilla edhe për Mandelën. Ajo që ka thënë Donald Trump është e gabuar, e papranueshme për njerëzit. Është racizëm që shkakton zemërim në vendin tonë dhe ai nuk e sheh një gjë të tillë. Ai duhet kritikuar për ato që thotë. Zoti Trump ka bërë komente publike për Afrikën e Jugut më parë, duke shuar në Twitter një javë pas vdekjes së Mandelës, sa I vend ishte një kaos I mbretruar nga krimi, gati për të shpërthyer. Fondacioni Mandela tha në një deklaratë se ne nuk besojmë që udhëheqësit që sillen si Zoti Trump kanë të drejtën të bëjnë komente për jetën dhe punën e Zotit Mandela. Mandela mori çmimin Nobel të paqes për rolin e tij në përmbysjen e sistemit të apartheidit në Afrikën e Jugut. Ambasadori amerikane Lara Marks, e emëruar nga Zoti Trump, tha në një deklaratë se kishte folur për Afrikën e Jugut disa herë me presidentin dhe se ai ka folur gjithmonë pozitivisht për këtë vend. Një raport I ri tregon se qyteti kufitar I Kinës Dandong vazhdon të sigurojë një mbështetje jetike për ekonominë e Koresë së Veriut, pavarësisht sanksioneve të Kombeve të Bashkuara, të cilat mbeten në fuqi, që kur Pyongyang I kreu një provë me raketë bërthamore 3 vjet më parë. Autorët e raportit thonë se bizneset në Dandong tregtojnë mallra që mund të përdoren për programet bërthamore dhe raketore të Pyongyangit. Porta e Koresë së Veriut në botë. Qyteti I Kinez, Dandong, ndodhet për të lumet jalu nga qyteti I Koreanë Veriore, Sinjui. Ura e miqësisë lidh dy qytetet, ndërsa struktura financiare e qytetit Dandong luan një rol vendimtar në mbështetjen e tregtisë së Koresë së Veriut. Kërkimet nga Instituti I Shërbimeve të Bashkuara Mbretërore tregojnë se ndërmjet viteve 2014 dhe 2017, pothuajse një katërt e tregtisë totale të Koresë së Veriut kaloi përmes vetëm 150 kompanive me bazë në qytetin Dandong. Aty mund të përfshihen shumë veprime tregtare të palishme. Departamenti I Thesaret ka vënë sanksione gjatë viteve të kaluara ndaj shumë subjekteve me qendër në Dandong që kanë qenë aktive në tregtinë e palishme.
Nga këto 150 kompani, vetëm 10 prej tyre llogaritën për gatë 2/3 të gjithë tregtisë së raportuar gjatë periudhës në fjalë. 5 nga këto firma janë sankcionuar nga Departamenti Amerikan i Thesarit për lidhjet e tyre me qeverinë e Koreas së Jugut dhe programet e saj bërthamore dhe të raketave. Të gjitha kompanitë janë ende duke bërë tregti. Në vitin 2017, kur Pyongyang krijoi provën e gjashtë dhe më të madhe bërthamore, Shteti i Bashkuar dhe Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara vendosën sanksione ndaj ekonomisë së Koreas së Veriut, përfshi eksportet e qymërit dhe mineraleve. Sanksionet u mbështeten edhe nga Kina. Por autorët e raportit thonë se ka prova të forta se kompanitë me qendrën në Dandong vazhdojnë të importojnë materiale nga Korea e Veriut. Revenue generation through coal exports. Të ardhura nga eksportet e qymërit kanalizohen përmes kompanive Guaska në Hong Kong, të cilat ndajnë të dhëna identifikimi me kompanitë kineze si numrat e telefonave, vendodhjet apo zyrat. Disa nga këto kompani qojnë artikuj të ndryshëm në Siri, Iran apo Myanmar, vende që e thuhet se kanë patur më parë marrëdhënie ushtarake me Korenë e Veriut. Pastaj këto kompani blejnë materiale dhe i dërgojnë në Korenë e Veriut. Those companies would then procure items and send them to North Korea. Aty përfshiken artikuj me përdrim të dyfishtë ndaluar nga sanksionet ndërkombëtare, siç janë pjesë për makineri të avancuara. There's a whole range of things and it's difficult. Ka një gamë të gjerë materialesh dhe është e vështirë të thuhet me siguri se cilat janë për programin bërthamor dhe programin e raketave balistike dhe cilat jo. Në kushtet e tregtisë së palishme që po zhvillohet aktualisht, është e vështirë të thuhet pasi Kina ka ndaluar raportimin e shifrave tregtare. Autorët e raportit thonë se kompanitë me qendrën e Dandong po bëjnë të mundur që Korea e Veriut të shmangë sanksionet, duke ngritur pikpyetje serioze në lidhje me zbatimin e masave nga Kina, që vetë Pekini i mbështeti në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Pandemia e koronavirusit ka shkatruar pjesën më të madhe të pikave verore të argëtimit për të cilën njihet qyteti 2 më i madh i Rusisë, Shën Petersburgu. Tani një ligj i ri i qytetit po e rëndon edhe më tej situatën me ndalimin e pijeve alkolike në restorantet e vogla. Kjo mas ka për qëllim luftimin e pikave problematike në periferi, por po kërcënon edhe qindra lokale të vogla në qendrën piktoreske të qytetit. Presioni për të mbyllur restorantet e vogla që ofrojnë pije alkolike nuk po bëhet nga frika e pandemisë, por nga aktivistët e lagjeve si Valentina. Ajo thotë se ajo dhe banorët e tjerë në lagjen e saj në periferi të Shën Petersburgut përballen me zhurmë për leshje njerëz të dehur që kryejnë nevojat jashtë natën vonë, duke vështirësuar mundësinë për të fjetur. Situacja nie совсем хорошая, потому что Gjendja nuk është shumë e mirë sepse banorët e apartamenteve që jetojnë në katet e dyta, treta dhe të katërta i shohin njerëzit e dehur. Zyrtarisht ato duhet të mbyllen në orën 10 të mbrëmjes, por ato nuk mbyllen deri në orën 11. Но практически до 11 получается. Në përgjigje të presionit të banorëve, zyrtarët e qytetit kanë vendosur të ndalojnë shitjen e pijeve alkolike në restorante me hapësira më të vogla se 50 metra katror. Там нет толком зал обслуживания. Nuk ka vend për të ulur, uleset janë të papërshtatshme, nuk ka tualete, ka zhurmë, ndonjëherë ka grindje, dhunë dhe abuzim. Inakda draki, napadjenje. Ligji ka në shënjestër lokalet dhe restorantet e vogla në periferi të qytetit, por pa dashje mund të jetë shkatërrimtar për shumë restorante në qendrën historike të Shën Petersburgut që plotësojnë kushtet për të qenë të hapura, por janë më të vogla se 50 metra katror. Njëri prej tyre është Piana Jel, i cili ka qenë i hapur vetëm për një vit dhe po përpiqet të mbijetoj duke u shërbyer klienteve në hapësirën e tij të vogël pasi u mbyll për 3 muaj për shkak të masave kufizuese kundër koronavirusit. Pronarët dhe personeli thonë se ligji nuk është i drejtë. Этот закон должен был быть направлен на Ky ligj duhet të zbatohet për lokalet e vogla që ofrojnë pije alkolike në komunitetet me dhoma gjumi, por jo për ato që janë të veçanta, që kanë aromën dhe stilin e Shën Petersburgut. Zhvillimet që janë koloritëm dhe fishkë Sankt Peterburga. Ligji i ri ka shkaktuar shqetësime në një qytet, dikur krenar për klubet e ditë natës. Качество бара не
kërkojmë. Ky ligj është plotësisht i gabuar. Cilësia e një restoranti nuk duhet të bazohet në atë se sa metra katror është ai. Ka shumë lokale me cilësi të lartë në Shën Petersburg. Restorantet kanë vuajtur shumë nga koronavirusi, shumë prej tyre janë mbyllur dhe tani ata miratojnë këtë ligj, i cili besoj se do t'i zhduk 60% të lokaleve që japin qytetit shumë gjyra. Pronarët e restoranteve që ofrojnë pije alkoolike janë bashkuar dhe po ushtrojnë trysni mbi zyrtarët e qytetit, në mënyrë që ligji të zbatohet rast pas rasti. Konflikti mes restoranteve dhe fqinjeve të tyre është një çështje e ndelikuar në një shoqëri të etur për të dalë dhe për të festuar pas muajve të mbylljes, pasigurisë dhe tensionit. Me shpërthimin e koronavirusit, njerëzit në mbar botën janë preokupuar me një kërcënim fizikisht aq të vogël sa që nuk mund të shihet. Bota e padukshme e viruseve ka magjepsur prej kohësh artisten Laura Splann, e cila punon në një laborator bioteknologjik që studion virusin COVID-19. Nga larg ato duken si qendro, tantellat punuara me dorë për të mbrojtur mobiljet në shekullin e kaluar. When you look closer, po kur i shem nga afër e kupton se ka diçka ndryshe. The doilies reveal themselves. Ato nuk janë qendro, por forma të modeleve të viruseve të ndryshme vdekjeprurës. Që nga shpërthimi i koronavirusit, shumica prej nesh janë detyruar të mendojnë për një sferë përtej shqisave tona, sferën e mikrobeve. Është një botë që artistja Laura Splann e ka vizituar shpesh në punën e saj. There is extreme beauty. Ekziston një bukuri ekstreme në formën e këtyre viruseve, por ka edhe shumë frikë që sigurisht po përjetojmë tani me COVID-19. Zonja Splann studioi biologji përpara se të bëhej një artiste që punon me zgërshetimit të shkencës, teknologjisë dhe kulturës. Një seri mbi teknikat e përdorura të larjeve të duarve të ekspozuara në Muzeun për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve eksploroi lidhjen tonë të ndërlikuar me mikrobet. Ato janë përreth nesh, por gjithashtu janë pjesë jona. Doja të lejoja shikuesin të mendonte për një marrëdhënie tjetër me këto mikrobe. Si artiste në praktik me kompaninë Integral Molecular, zonja Splann eksploron punën e një laboratori bioteknologjik që ulumton antitrupat e COVID-19, përfshi programin e përdorur për të modeluar viruset. Jam vërtet e interesuar të shoh se si mund ta përdor këtë program për të bërë diçka që nuk është bërë më parë. Ajo ndan punën e saj me ulumtuesit. Ata në fakt i shohin këto imazhe që i marrin si të mirëqenë çdo ditë në një mënyrë të re tani. Dhe për ne të tjerat, Splann shpreson që animacionet e saj të mund të japin një pushim të shkurtër nga pandemia që ka konsumuar vëmendjen e botës. E përfundojmë këtu ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikas.com dhe në Facebook. Miropafshim.